Daí që, ku shumë shpejt... Pa Nuqi ka niku negativisht, nështë anë ishte zgjallja ma e gabume mës Debjazit. Pa Nuqi kishte një loj arogancët pa justifikume, menoj që na ka konsideru si njerës që nuk kena drejt për me e kunërshtu. Pa, shumë lartë në krahasim me ku jemi ne si tifozët. Duke qenë se është ka fitu Champions, ka arrit gjanat mëlaja në futbolin, në futbolin e lutur, neve na ka konsimendoj që na konsiderot e si njerës me lesh, unë them. Kjo ndikoj shumë, sepse skuadra mori një goditjet male. Nështë ta goditjet matë male psikologike, lojtarët e skuadra se kanë marë në kohën e Panuqit. Sepse Panuqi nuk ditim i vlerësu me respektu liderat e skuadrës, ato që ishin shumë të rëndësishëm skuadrë. Pa kreje një firm grupit e cila ndikoj negativisht, nështë ta vazhdojnë me kënë kjo firm grupit jo,